Aktori amerikane iku në Dubai, ndryshoi fe dhe shkoi në kërkim të një burri milioner. E njihni këtë aktore? Ka qenë një nga vajzat më të preferuara të filmave hollywoodian para disa viteve. Quhet Lindsay Lohan. Lindsay u largua përgjithmonë sepse, si shtregohet, ishte lodhur nga skandalet e Hollywoodit. Dikush tjetër pretendon se ajo shkoi në Dubai për të njohur ndonjë sheik që ta mbante, sepse ishte lodhur së punuari. Sidoqoftë, Lindsay padyshim shkoi në kërkim të jetës luksoze, sepse thoshte se e meritonte. Po si shkoi ngjarja më vonë? Le ta shohim. Jeta e Lindsay në Hollywood le të themi se ishte mjaft e tepruar, me zbosave të filmave dhe biznesmenëve potent. E kështu në vitin 2016, ajo papritur i hipi avionit të parë që gjeti dhe u largua nga Los Angeles. Fluturoi deri në Dubai për të filluar jetën nga e para. Në faqet e saj ka miliona ndjekës dhe ata fillimisht mendoni se ishte një shaka, ose të tjerë menduan se kërkonte veç para, por ajo vazhdoi rrugën e saj pa u dhënë shumë shpjegime. Shumë shpejt, Lindsay u pajtua me kulturën e re, mandej filloi të vishte hijab edhe në publik, bile e fotografuan edhe me Kur'an në dorë, dhe për të gjithë duke qarë se po konvertoi vërtet në islam. Sidoqoftë, ajo tërhoqi vëmendjen e gazetave, të cilat shkruanin se objektivi i saj ishin princat e famshëm. Në fakt, shumë shpejt u zbulua se ajo kishte bërë disa miq të niveleve të larta, si princi i Arabisë Saudite e të tjerë. Megjithatë, te i thashë themeve, ajo nuk u dorëzua lehtë. Disa shkruani se kishte lidhje romantike me të, por vetë babai i aktores tha se është e vërtet që kanë miqësi, por kanë vetëm marrëdhënie të shkëlqyera si miq. Ujrat u qetësuan dhe aktoria vazhdoi jetën këtu në linjen e mesme, dhe kur gjeti paqen që donte, u martua me drejtorin e bankës dhe krijoi një familje. Sot ajo është nën dhe grua e Bader Shamas. Tashmë jeton jetën e saj në vilën e bukur, në Kid Beach në Dubai.